Sa të keni hup prej tij. Pret, pret, pret pak, pret, pret. Ok, me në telefon, por ka i thot aman i zotit o brother, më thuja pak banditit, se na jena Johnny Black. Ishe budallo, vlla, njerëz dhe këta janë, o vlla, që kjo është shtëpia jem, kjo është shoku jem, edhe plasë të, o, Çfarë do me thonë, çfarë do me thonë, e çfarë do me thonë si ke foto me Don Johnny? Çfarë do me thonë? Rime, o, vlla, çaj të thonë, o, budall, ti budall, kë ke të stradën e ku po stë, Ma thuj ti mu një videoklip që jeti në videoklip Don Johnny, masi ai je shoki Don Johnnyt, ose i Meriton Mjekiqit. Një videoklip. Ej, ma thuj ti mu veç një epizod Johnny Blackit që janë me miliona e kena dosh në njënë për Johnny Black me qitë ftyrën. Ha, ma thuj ti mu një, ma thuj. Nuk kanë një herë, nuk keni kanë një herë aty. Pret, bro. Tash, oh, brother, ju thjesht jeni fansa. Tash ta qes rezorti videoklip Don Johnit. Pret, të ta oh. planin atë qysh me troty. Pret. O fansat e me Don Gjonit. O fansat e Don Gjonit. E të Meriton Mjekiqit, jo belli. Se kush farë shoqni një robt, jo? Qështu thot edhe Mili jam HB. E keni një Milin, thot jam HB, thot. Jam HB, thot, unë jam gang, thot. Ka kriju edhe grup tjetër ekstra, GGS. Zonë të këta, po të pëlqen. Po ky këtë kush është? Të bo planin atë me trati. Qa kjo? Qa kjo? Që më kjo marrë shumë, qa kjo? Ha? Qa me thonë kjo? Qa do me rezortin, as me shef lojë e, po shki i qofë, po rezortin, ti me po jo, po qënë e pro, qënë. Po flasim me Bellin, po, me dhe është më ka rezortin, po po i babin me rezortin. E keni pa vi Milin se thot jam HB, thot. Jam HB, thot Mili, rë. Rë, ko çfarë HB e? Mëse, mëse e gjyshi jam, shash HB edhe ti mër Mil. Se s'kur një tyne, s'kur një tonë si e kon HB. A si ke me kanë? Një tonë e tip HB si e kon. Po edhe me kon me HB nuk janë njerëz normal janë edhe ata. Janë. Ej, atë, ej, mos më kallzon, e shaka kam të gjëri ma ma mirë se këtë jenja. Apo nin? Shuj unë po, hapi rri, çina pi. Po më më sa je në Prishtinë. O vlla, mos u eksito më ishin çfarë. Ose më më çdo koncert, ej, çdo koncert më ke po. Ose me kon. Unë si pellon. Unë si me, ose me jetu unë në Durrës. Unë të bëj foto me krejt, me krejt kam foto. Ti ke lu o vlla shpella, si qenë, a ki sy o vlla? Ka të më thonë ajo? Kom ba foto, më se në shohë një lagje e dojmë bashkë. Veç diçka, veç diçka. Ah, zot, që ti foto, ti edhe duhet të Gjoni ka qenë shoku jem, familja jonë edhe vazhdon me konë gjithmonë. O mi, o mi. Se kena të menaxhim, ajo këtë tjetër sen. Mili. Po na vazhdojmë me konë shoqni e mirë me krejt. Mili HB. Të s'kena prish me këtë në fund se kujnë hak si kena i. Për zotin si Mili je. Pasha Allahun ti të vjen i natës se ta palë. Okej, okay, okay, shok, merr në telefon çdash për shumë ajo se laj para të nandë. S'ta plotësoj dëshirën se ti e lë. Merr në telefon Don Gjonin thuj, o brother, çi do jam, a je shoku jam as je shoku jam, çi të para ton 2000 vetave. Merr. Kam telefon tjetër se edhe atë ta vërtetoj. Qysh po ti vërtetoj këtë? S'ta hap telefonin o budalla, po ik. Haj më, visi e mirë pasha Allahun. E di sa më shumë, sa më në Emilit, se dhe Emili thotë Po njerëz, ajo shtëpia jonë Johnny Black, po le qa flet ky krejt VIP aty i kom pos ren, jam. Meriton Mjekiqi, ju ka Pasha Allahu, pasha Pse ja hup Meritonit? Pse ja hup Meriton Mjekiqi? Pasha uj, kujt si kom thon dikujt apo njerëz. Mer, e, pej Meritonit të nisë gjithçka shuj pej meje, apo nin? Pse prej te mos e s'ka pa kush ty? Pej meje Meritonit të nisë gjithçka, pse se na jena kon të ushtru boks aty shumë në rregull që ta kallzoj prej fillimit. Jena kon të ushtru boks në Borërame, se kena pos Johnny Black Professional Boxing. Të ushtru një polak, jena kon një bokser. Kena dosht ai polak me mrri, me kop ka rrypin e Europës. Edhe mu përmen emri Johnny Black se doja ju na ka dek i ri pi kancerit. Mos me dek emri i tij na kurrë s'kena dosht. Qi kaq. Edhe tash e kena po që s'po mujna me mrri heq, na prejshin me muzikë u kthym në boks. Pej boksi që atë të ushtru në boks bërë Ramiz orë meritë mjekiqi me ushtru, për veti, për shpirt vetë orë me ushtru atë. Na ka po kejt vetë vesht, o vlo full, a për kështu, ka thonë kush janë këta ekip, kështu se ekip na kejt vesht. Pa bellin e si. Ka pyet qa bën, e i kom thonë qishtë qishtë. Ka thonë unë e kërcas Johnny Black, më shelegojnë ti mos fol. Na kena investu meritojnë e ka kërsit. Kjo kaq është. Edhe e kena vazhdu, ka orë, na e ka qu zotin i Don John, qysh kena vujt për John me dhejs një John, e ka qu zotin i Don John, ka dhejs Don John në emision të na. Ka që vlo, që është e vërteta? Për talentit tina na ka dhejs neve, meriton e vetën e krejtve. Që ke e vërteta, s'keni qa thënë. Po pa shok, shka bëne, që rezorti i fol me të. Kvele, Qa bo, valla, qa kvele se u bo bodoll. Qa do kjo, valla? E i ka se ka i kam dy loj me Gorgin. Hajde, et. Qa bo, qa do kjo? Pse thëshë fire së kom balli, balli së kom fore, heq aty kur qa ka ndë me njerëz, o vedin. A kanë më bro, s'ka kanë shoku jam aty. Bëmbi, Po për zotin. bëmbi në Allah, thuj, pasha, Pasha Allah, po a kanë, a kanë belli aty a kanë. Qa me thonë ti Allahi, jo mu qove ma theft, jo ty rrencit. A Qa kanë. së kom belli. Allah, jo të ka qenë aty në autostradë. Më pas kom belli aty në rishë, ngam, se ki- Unë ngam, s'thash, ngam, ngam bre diçka se ti s'din qash dhe qash flet. Pasha Allahi. Pasha Allahi, vllau jam së kon aty hiq. Po pse kam këtu pse krush me ne, sikur ju keni një, një, më keni bajnë një gjë, më bani ju do të një gjë mu. Qysh? Qysh qysh se s'kuptova? Të thu pse krush me ne, sikur më bën- më bani dy Po një jo, po gjë, pse do. po do më kruti me ne, jo, Më pse po do më merr më emrin e bani për. mu- Ku të mu s'më morëm bani dot emrin asnjë e gjë. përgoj? O vëlla, jo jam të, po të kërkojnë ana se morën emrin e përgoj. A besoj? O, Na o, rinja punë të. Pse më na përmend po na zalimza, o vëlla? o shok, si më na zalemza. Ne ka Ku bën na muhabet. përmendi? Je ka bën muhabet. Po. E ka bën muhabet. Muna Po. me fol për kod dojmë, ç'a dojmë. Po jo bre ashtu me personazhe- rrejt me shpif. Për Po jo me personazhe shpif. publike. Po jo me shpif. Po se me shpif, mu më ka thonë shoku se ja kanë me aty me Po me pas ka stres. keni shoku O për stres, kokaminë. o stres. Ej. Një çuni më i kesh e më, she pyet Une, stresin. jam djali ma legeni, e marrë pëshimin që fse u kom loja më atë natë ven. Po, a ka ndodhur si çështje që ajo? Qysh a ka ndodhur si që që? Pas ka ndodhur si çështje, po s'pas s'ka ka kanë belli Po aty. jam, su kon aty hiq, po qa ka ndodhur, te ka ndodhur, prandaj se di, se më pas kon loja isha interesu me ditë. Kështu Okej. që, rrim puntua, lojim puntun, Allah. Okej, pas i thonë vetëm ata. Okej, dakor. Besoj mu, une me ditë, me kon loja isha interesu me ditë, po kur su kon s'um hakari mu me ditë. Okej, më, okej, jam dakord. A do kapton Allah, rrim puntua, Nuk kam thonë akon edhe belli, më pas ka rrajt. Më pa- më pas ka rrajt, më pas ka rrajt, më pas ka rrajt se më patën thonë a kanë edhe belli aty më thanë. Tash i shoku jam si ju kanë në autostradë juve, po është dritë me atë njërin si ka dek. Më ka thonë ka qenë edhe belli atë ditë, se më ka pasin ngatru me belli, më ka thonë po ka qenë edhe belli. Tani se di unë a kanë sa kanë, vetëm e di si jeni nalë në autostradë e keni najt urt. S'keni fol shumë. Në autostradë jeni nal, keni najt si djelë mirë, ju ka po thonë filemi sh, edhe s'keni fol kur njani. Si e kanë, s'm ka thonë je kanë ti. Apo a kanë ai? Ama shikjo, shikjo ka ndodhur çuna tash. Mirë keq do si na vin. Ndoshta na vje keq, ndoshta na vje mirë, po ka ndodhur se besa. U ka bën zoti risk me ju bën. Filemi për ujë ftohtë. Ja, u ka bo zoti risk, nuk kisha më unë rëft, në në motor. Inshallah s'ma bo mu zoti risk me mdoll kur o zoti kisha. Faleminderit, inshallah zoti, kur s'po ma bo zoti risk me janë çfarë pozita me ditë se s'kom ka shkoj. Po pse ma futi rezortin se kuptoj rëp? Unë dhe tabellin e vlla. Fol. Po vlla, unë të lash frika dhe mbaje. Është një vllajin tjetër këtu në live. Thash, tash ti atë vllon të merre me të sa i pak ma i ri bile ai të mund edhe ai, apo din të kallzon, se ti ke lujt o vëlla, ti si desanet fol. Veç për me të rrit pak audienca. Pas ke kanë, pas ke kanë aty më thanë. Ti s'ke qenë Ka se- aty. S'ke qenë në autostrada ditë ku jeni nal. Qa ke lu o vëlla, qa i të thonë, si për me mërë gjinë e lek të sene o vëlla, qa kam qelë gjinja pune, qa kam boa, qa Po kam ti kam bo, hapë ma- bësh, me ta unë nga Ti je të jo, pse ti je të them Prishtinë, ti po i qelë këtë sene, o Po bandit. pra, e Vallo kam s'jau parë shehojnë. lajme. Pasha familjes ja u sheoris të të ditën shet. Okej, minutë, o vlla, e minutë. E den që të ditën do të me shit në sente, ja, beden ata O nuk vlla, kanë nevojë me shit. o vlla, Ata gjej kanë minutë. lek me jep edhe me të orti me ta thy botën. Kanë byth ata me shit. Nuk kanë byth me shit, se me shit du me pas. Vlo byth. vazhdo ti. Unë shes, ata s'shesin do të Vazhdo s'ka. ti. Ata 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 po pse dojnë bëre nuk me po- shit ata kanë bo lek mër budall. S'mujnë me shit ata. E vetmja gjë që mund bënë me Po kënë mikrofon. smerrën më atë sport të sot. Është s'qa me risko kjo punë. O vlla, unë të thash ty në fillim madh, o çuna. Çaj thash gjë të keq, ja Ja kupton do të lajme. çetë bandet një merë ata i purdh një herë në koncert edhe i merr porën po i. Okej, minut, okej, mos ka problem, mund të usha dush. O vlla, e kom pa në lajme, Finemi ka rreh Burtin Imerin, e ka rreh shumë keq. On Mësoja spital emrin, thanë. mësoja emrin një herë tani fol për njerëz. Po nuk e njeh, se nuk e njeh edhe muzikun, po Mësoja emrin, ai njet i mirë pasha familjen. i Të mirë. bukur. Tani, qështu njiva unë, tash të pyet aty se ti je i ma hollës. Po krejt ideja ka lexu, pse vjen më pyet mu me provokime? A mendon se jo provokime ma të tua hollës. ti e ki, ej ti i ki 70 vjet më i ri se unë je, o bandit. Se s'ka lidhje të ka plok jeta, të u luti sholla thirra i klient. Ti që je plok, midis Londrës. I kam 7, je 7-8 më i madh se unë, po je shumë i vogël se unë. Për zotin e madh jam shumë i drejtë, në të them ti e Premtoj. vërtetë. Unë tani nuk Bravo, thash gjë, o që unë ose me ndodhi gjë në tërham ja shif shara. Vjeni Be, 2000 be, vjet se ja ashtu. nise i pori me provoku. Shumë bukur, në gjë. Tani e dini ju se o bën i budallë kështu në Rotterdam. O bën, unë në Rotterdam jetoj, sa qyteti jam. Më më pyetje mua më thon, a ka ndodhur që kjo? Më rëp shtëpitë thon po, ka ndodhur. E vërtetë është. Po më vjen keq shumë për djalin. Po, o ka i spital djali, me të qa me thon. E thon. Për derisa të kërkosh s'prezantohet për ty në vet, me ndaj opinion për publikun, çka ka me folën edhe për njerëz tjera, po me di. Po ti je ai që i shtin hun punë të hollkut. E kanë me ti nxon dikush me fijak, moje men. men. Tan ditën fol për njerëz kështu. Kanë me ti nxon dikush me fijak, moje men. Ku Ti jo tan e ditën net? fol për njerëz. Unë veç po të them. Unë e di ku flas, e qa flas, unë e flas për tiktokera, jo repera, o shok. Po pse çka kanë Ata ata kanë më lek, shumë se- ata kanë lek trujnë të ka- shtëpia poshtë banesës. Ta Ti kanë me ata lek më të shumë se ditën me na, lip të. O vlla, Ej. do më thonë tutesh, je frikacak. Po, friksona, me fol për njerëz E vëlloj pas pa të ja fut ditë vetet- punë. Po vëlloj me nis E me pas fol për të- çdo çellë vëlloj del dikush ti them dhëm, pasha familjen po. O vlla, na Se si ka kërkosh shumë zot sot. Na si ka Kërkosh shumë zot po. familje. Jo, po fol po pi përmend pi që i lloj pi përmend. Po kush pjedhën e nënës është e mes me e përmendën më burra, ma thënë mret. Kum hakar mu për asnjë lloj artistin në Shqipëri. Po pse më pyet mu, përmend e për vete. Pse më pyet mu, mos më pyet Gjë me mu. vëmendje. Rob Ti mu shtëpia të mos folim më pyet. seriozisht. Për çdo reper si ka Shqipëria, deri në Prishtinë, deri në Tiranë. A o Gorgi Si mos të vetë shaj vetë me se ke rob. pasha, ej ma vëm di viti që këtu se i Po, kam le t'i më loj çdo natë me mbaroj. njeri. Dash me prit pret, 10 minuta. Ore, po pse po mihni krejta vëlla? Rrini bën muhabete ja shifsha rob, në pjesë jam kthy, or. Rrini ja shifsha motrën.